Të paktën 4 janë ndryshimet në formacionin me të cilin do të zbresë Shqipëria sot në orën 18 në stadiumin Republikan të Jerevanit në krahasime 11-shin e ndeshjes me Serbinë. Arlinda Jeti do të zëvendësojë Gjimshitin në qendër të mbrojtjes, nga krahu do të ushtrojnë presion Gashi dhe Roshi, ndërkohë që në sulm do të tentojë Cikalleshi të shënojë në vend të Balës. Debiazi nuk ka çfarë të humbasë dhe këtë e tregon në rreshtimin e lojtarëve në fushë. Ndryshimi Ajeti Gjimshiti nuk ka të bëjë me performancën e dobët të këtij fundit, por për shkak të sulmuesve armenë që nuk dallohen për luftë në ajër, por për përdorim mjaft të mirë të topit. Ndryshimet në krah kushtëzohen nga kartonat e Agollit të skualifikuar dhe nga dëmtimi i Lilës, çka sjell tërheqjen e Linjanit mbrapa në vijën e mbrojtjes, dhe para tij do të luajë Gashi, teksa në krahun tjetër është Roshi që i zë vendin Lilës. Edhe në rastin e Linjanit, Debiazi ka qenë i pavendosur fillimisht, pasi edhe Nasser Ali ishte një opsion i mundshëm, por në fund ka fituar futbollisti i Nantës. Një dilemë të vetme ka në mesfush, ku Abrashi mund të zër vendin me Mushajt në krah të Migjen Bashës, që duket se edhe këtë herë ja ka dalë me qetësinë dhe sigurinë e tij që të jetë i pazëvendësueshëm në formacionin bazë. El Said, Hysaj dhe Cana kompletojnë mbrojtjen para Berishës, ndërsa Taulant Xhaka do të jetë në rolin e tij në mesin e fushës. Kombëtari në stërvitin e fundit të zhvilluar në fushën e stadiumit, ku edhe do të luhet ndeshja, ka provuar pikërisht këtë variant ku Cikalleshi ka zënë vendin Bekim Balajt.